Nuk muj me thonë që kom pasë ndër një herë në menim me thonë pa e lo krejt. Ka situata ose faza caktume, momente caktume, në shtatë kalumen që kom thonë është atë duhet me e gjithë një angazhim jenë për shumicën e punëve nëse jo për se cilën, po në politikë njërë të veçanë duhet me pasë një farë dëshire, duhet me pasë një farë përkushtimi, një besim që është mënyra ma e mirë për me dho një kontribut. E pastaj bëhet pjesë e natyrshmërisë dhe përditshmërisë, kështu që unë e kom bërë 20 vjetë tash prej angazhimit tim konkret Do më thënë, dy dekada politik, janë bo. dy dekada në Partinë Demokratike dhe normalisht që është pothuajse si gjysa jetës time. Po, a ke mendu ndoshta ndonjëherë që të tërhiqesh komplet, sepse je lodhur ndoshta atë shumë nga presioni, nga angazhimet, sa që ti të ka shkuar në mendje me lan politikën krejt? Nuk muj me thonë që kom pasë ndër një herë në menim me thonë pa e lo krejt. Ka situata ose faza caktume, momente caktume, në shtatë kalumen që kom thonë është atë duhet me e gjithë një angazhim për quj ma pak dinamik. Po në politikë, që shtash ka edhe të papritun dhe pa parashiku shmëri, dhe fati e ka dashtë që në fakt unë me morë detyra dhe obligime dhe përgjëci matë mëdhaja. Sidomës tash pothuaj se 3 vite, edhe pak kur unë kam vendosë me u kandidu për kryetar të Partisë Demokratike të Kosovës dhe kam marrë besimin e kolegëve të partisë në konventën e 10. E atëherë ajo normalisht që e ka ndryshu pozicionën dhe së taja pas hapsinën me mendu për ndoshta një dinamik më të vogël të punës, sepse vetëm sa është rritë. Po, e para mendojnë në gjithë jetën vetën në politika, po e mendojnë që po, të tërhiqesh. Jo, do mos dëshmërisht. Me siguri që, sigur gjithë shka tjetër, gjithë rrugëtime ka një farë përfundimi, por sot nuk e mendoj, nuk kam data, nuk kam kështu planifikime, në është datë para 20 vitësh, kur kom vendosë një djali ri, që ka qenë kejtësisht në një fush tjetër e angazhu në muzikë, saj kom përfundu studimet për shkenca politike, me u angazhu politikisht, me më pas pyta atëherë ku jem as 20 vjetës, kësha dit me të regu. 100% s'kisha thonë, jam kryetari për DKS, jam i bindu. Kështu që e kam zërë me thonë, ku jam as 10 vitësh. Menoj që duhet me qeni përkushtum, si të mos politikë, tek momente dhe tek objektivat që i ki para vetës, qofë që na fatë shkurta, fatë mesme, e pas taj zhvillimet jo gjithmonë varen prej planeve tua. Për te politikës, me mbli, a je në jetë aty ku ke dashtë me qenë? Po, në kuptimin personal, po. Në kuptimin që e kam në jetë të lumtun, të mirë familjare, fatmirësisht me tre fëmi, me një familje, të shëndosh me fëmi të mirë që kanë sukses në shkollë, që më bojnë për ditë me uni krenarë dhe i lumëtën, me mënyrën që shmenojnë, atëpse ende janë dvegjel, mali bënë tash 12 vjetë, vera i ka 10 vjetë e gjysë, më dërsa bora 15 e gjysë, po jam mirë, të më thonë, unë nuk kam kësi kërkesa, s'kom pas kur kërkesa t'ja zakonshme mdoja, kom pas dëshirë me pas një familje, një rahati, shëndet, dhe jo vetëm familje në ngush, po e më familje në gjanë, me pas mundësi, dhe më thonë, me pas një jetë mesatare ku kërkesat dhe nevojat janë përmbushën, dhe këto e kam arrit dhe kjo më bënë me kon i përmbushën të kjo pjesë. Po edhe në jetën profesionale, e kam pas edhe ma herët një ndjenjë të përmbushës me angazhimin tim politik edhe publik, detyrat ndryshme në cilat kam qenë,